përbashkët, që quhet shërbimi profesional i shëndetit mendor, ku roli i këtij shërbimi është identifikimi, në kuptimin e çrregullimeve të personave të cilët vuajnë nga çrregullimet mendore, ofrimi i shërbimeve të shëndetit mendor në mënyrë sa më profesionale, qoftë në qendrat e shëndetit mendor, qoftë në bazë në komunitet apo në shtëpi. Apo na shpjegoni kështu, pra si ndoshta laik pak të fushës, pse rastisht që ne në rrugë të shohim njerëz pra që kanë probleme mendore dhe nuk kanë trajtim, pra duke sidomos ditëve të fundit janë shpeshtuar rastet ose të pak të vijen në pah më shumë. Po, shikoni, e drejta e çdo njeriu për jetë të lirë është drejt kapitale, e drejt e patjetërsueshme. Po njëjtën kohë, autonomia e secilit person është drejt e patjetërsueshme. Pavarësisht se nga cila smundje vujnë njerëz të caktuar, ata kanë të drejtën e tyre të jetesës, qoftë në familje, qoftë në komunitet. Rastet të cilët ne i shohim çdo ditë, që për mua është normale, sepse edhe smundjet mendore janë dhe duhet trajtuar si çdo smundje tjetër e shëndetit. A kjo kategori e shoqënisë është më e specifikuar në kuptimin e cila manifestuar me çrregullimet të sjelljes, me çrregullimet të menduarit. Po, për shembull kur kemi çrregullimet, me çrregullimet të performancës. Tashi, njerëz të cilët kanë mbetur pa përkujdesje shëndetësore dhe pa përkujdesje sociale, qoftë nga familja dhe qoftë nga shoqëria, ata njerëz janë të braktisur dhe mund t'i shohim në çdo kanë të qytetit apo edhe në çdo rrugë. Kush duhet t'i trajtojë ata? E kemi të organizuar sistemin shumë mirë. Në qovë se familja tërheket nga ofrimi i shërbime në shëndetit për atë individ apo për atë antarë të familjes, e ka për obligim drejtoria për punë dhe mirëqenje sociale e komunës nga vjen ai pacient që të interesohet për gjendjen e tij sociale. Dhe kështu që ekziston një bashkëpunim mes drejtorive komunale të komunave përkohëse dhe qendra u shëndetit mendor të cilët funksionojnë në ato qytete. Dhe çka ndodh në këto raste kur dështon ky lloj komunikimi zinxhiror, ky lloj bashkëpunimi? A dështon? Është i dështuar në ato raste? Jo, nuk kisha thonë që ndështon në mënyrë institucionale. Po ne ofrojmë shërbimet në komunitet për këtë kategori të pacientëve, mirë po në qovë se familja nuk është bashkëpunuese me qendrat e shëndetit mendor, me psikiatrin, me psikologun, punëtorin social, dhe nuk tregon që personin fjalë nuk është duke u trajtuar në mënyrë adekuate në familje, atëherë shumica këtyre njerëzve ikin nga shtëpia. Ata nuk mund t'i kontrollojnë sjelljet e tyre dhe impulsivitetin për të ikur. Dhe atëherë ne i shohim nëpër rrugë, i shohim nëpër kënde të ndryshme ndërtesave, nëpër porçe, edhe natyrisht. Si është gjendja në teren? Ose sa po marrin trajtim këta persona që kanë